si keni qenë, mirë? Mirë kemi qenë. Shumë mirë, shumë mirë. Po, të pyetja ke për herë apo si keni qenë? Mirë, plakë jena apo? Ka shtëpia mirë, si jashtë ta. Po, po, gjithë. Po. Se ruhet kar i fare, po në vjen puna ta ta tonat e pyetën sa më thonë që po unë të pyeta si je, si ke qenë, po ishe në rregull fare. Po, do të thënë jam djalë me norma. Ëh? Po pra, ishi kur më plaka i erdhi të pyet mi mje si ke qenë, si ke çojë po në shtëpi atë pyet për herë, jo për herë, më rrafsh pjesë djalë lim. Po, po. Ja, po të dalë, ai po të dalë. Ka ato të vetat, ka ato të vetat, që i qi rob ka vraja dy veta, do të thon, ka ato të vetat. Por, thjesht. Ku janë ato që kanë vraja dy veta apo po të shpëtej. Po vjen lavi, pra do ka ato gjëra që e rikose të godet kështu po. More ekstreme fare. Ai të kam qesh fare plako me rrofi sot isha në punë, kot ti tregoj një histori të shkurtër fare, po isha në punë edhe un po punoja në një pallat me një kështu security guard, e kupton? Edhe i them jo, ti ç'a është security guard? Një roj. Roj mbretëtar. Roj e kapë shtrëngoje kur të një roj. Wow, se mrekulli rim. Po, pa thuj roj e bërë security guard. Po, ke drejt, fal. Kërkoj ndjes. Edhe i themu këti që kishtë një hapsirë shumë të madhe aty ke pjesa ku a i rinda, ke ajo tavolina, e vëdo? I themu, jo, plaka i themu, pëse nuk ve një këshu, i themu, një divan aty, një gjo, një krevat, një gjo, një divan që tullë është plaka, të mështë në kapë të si roje. E shgjumi, tash, pëse du të me ikë shpijit, tash, pëse du të me pakujt qira fari, tash, plak, ja këtu ke i dhom, ishte i dhom aty, kanë i dhom rapa ato që ishte dhom aty. Lu fara, e? Po, e zjarit, tonë, që janë këto, detect, fire detectors, se këto? Sa mirë, me kushtin me gjitha aty, plak, me i guzhin të vogël, me i sotë. E, i tash, në vash, bo ne i guzhin e gjitha, edhe po thosht, e, di të fortën, taj, që, i tash, ma thuj të fortën, se nuk e di. Nuk e di dhe s'kam vërta ditë, se do pëjiki dhe lako se kam punë. Po, ma thonë ti, po e kema sesh, kur thot tjetri këtë plako, gje e parë që ti mendonë është, do më thot një histori të shkurtër, e këtë, e të di, okej, ma hatë thot e të fortën. Ma thuj, më të fortën, ju, po. Kena pas ta një superintendenta që... E, ha, këtë vaj, ka, e rodo, po. Jeton të... Pash një të shkurtër. E, punohet e ke palatet dhe jeton të aty, dha, po nuk e din të njëri. E këtë, na i plako... Do të dyshonte domthon menaxhmenti plako që ky mund të jetonte aty sepse e shifshi makinën e këtij tret natës aty ke pallati. Do të ndërkohë që ky duhet ishte në shtëpi. Edhe kur e pyesim shumë, që po ti pse ishte makina edhe mbrëm, e pam ke kamerë për shkak që ishte aty në tret natës. Apo po kisha pi çik, se do dilja mos punë dhe lash makinën aty dhe ika me tren në shtëpi, domthon. Edhe po e kështu këto. Ndërkohë që kishte aty plan na jep shumë e kapshin njerëz me flok lag, me kishte bë dushë, domthon. Ja, aty e ajo, kurke me palati, rrita atje. Edhe mbaj mend që po i thoja që i thash, rëgjoj, i thash, në një anë i thash unë, më vjen keq i thash për këta njerëz, i thash unë që kshedisi e kanë hallin. Dërpre, ha, bjerë, se po e kërë ma në gojë. E, po shiva la punën ta dhe i qive rovë, i thonë aty, shiva la punën dhe tuja, plaka shiva, më së mërë me njerëzit. Po një filan e kështu, shiva kara shu se i eroj, o bolle. Po, i themun këtij që më vjen keq i thash sepse në një herë njeriu mund të ketë një moment vështirë në jetën e tij, një moment 6 mujorsh, e kupton? Po janë 6 muaj, aq 6 muaj janë aq kritike, thash sa ti mund të përfundosh në rrugë, e kupton, si i pastre. Jo, me vërtet. Në botën perëndimore këto janë shumë gjëra common, pra, do të thonë komune, për diçka. Po prit në sport apo ju të dy njëri më mund se tjetri. Po prit apo. Edhe i themun edhe i thash që na njëherë i thash ndoshta njëriu ka vetëm një nevojë për një ndihmë të vogël, e kupton? Për ato 6 muaj, që sepse ideja është po vajte, po bëre homeless, domthon, po përfundove në rrugë. Është shumë e vështirë të rikthehesh prapë, domthon, në gjendjen e mëparshme, sepse në shtëpi. Po, është vërtet sepse, për shembull, një punë humbe punën, se fillon vjen erë, nuk ke më ku rri, e kupton? Fillon pastaj s'ke ku lahesh. Don të degradon komplet jetesa dhe të arrin ndërtosh është e vështirë. Kështu që më mirë është t'japësh një dorë në ato momente që ai është në momentin më kritik, e kupton? Edhe tha ky, tha, se ti çan kujtove tha? Edhe tha se çia, edhe ky ta vëmë si alini prej Shkodrës, e kupton që banuhet po mentalizëm lesh. Situata pas situate ti. Ka pas, i shokum thamu. A, dashna, u tha se do të thoshte në një gjë kështu identike që ai nitë 6 muaj.
Edhe tha unë, ky show im tha, ka qenë tha, ishim gjitha 14 vjeç tha, edhe i vdishi ati. Edhe tha shumë, okej. Do ne pra ndjeva që ky do thoshte që ky tipi do përfundon në rrugë, kupton? Tha shumë, aha, edhe çap, i vdishi ati dhe përfundoi rrugë? Jo, jo, tha. Jo, në smurë, jo, ma tha, me një smundje. Për t'ja qirë, ro. Me një smundje dhe vdekje prurëse. Të pashërushme. Po. E, plako, edhe e të... Ta thot edhe jerë, se u aprova që si shumë. E, plako, të pashërushme, plako. Po pra po, e mora të e shërëzëm. E, nuk, që nuk e shëron do të, e kupton? E, në gjazme si ku të shkëtë gorë. Një smundje pashërushme që nuk ishte shanse ta shëroje. A, po a ishte pashërushme. E, tu në magjistare, kote, jo ishte të më abedhe. Në këto më abedhe. Në shtriga, që janë këto fazënore. I knoj hoxha. Nuk e qunë, e kupton se ishte pashërushme. Po, i knoj hoxha. Doktori jo. A i që do të vetë i parë që ta mëllë që i din të koga. I kërështë të kërë, i parë që të mëllë vogët, gjusë më bitës, gjusë koga. Po, e më shumë. I knoj dhe hoxha, hoxha. 30 ditë, kështë i knoj hoxha. Ra, ma zonit. E nise, i thashën, oj, pas karat qia të fajt, është një smur dhe plaka. Po, tha, i mund smur plaka, tha, dhe këta këshin dhe biznes, tha. Edhe, pasaj të plaku i vdishtë, e jema tha, u bërë një gjendje katastrofike, dhe që u detyruar të shkonte në një nga këto që kujdesen, e kërësysh që janë këto tipa apartamente që i kujdesen shtetje, këton? Edhe Masanita... Kështu, tipë, po, magazine që i majnë këto, plaku, to... Këto pleqët, tipë magazine. Skreps që janë këto, kjo, like, skrap, skrap. Edhe edhe filloi tha ky tha duke i shit ta gjitha gjona që kishte aty në dyqan tha çdo gjë tha derisa erdhi tha shisë çdo gjë tha rëngelin rrugë tha derisa i ditë shohim ne tha që po tregonte këtë seri me detaje fare se unë s'po i futem detajeve e shoj tha me një çant campingu i tham ne po ti çka ke bë këta e tha unë tha edhe dy javë tha jam tha se këta tani plagon që ky spagota mua as kredi as i gjë normalisht edhe i prend drita doni jetote pa drita pa ujë ja prend gjitha këto shtetit e kupton rritë ky apartamenti që tani apartamenti kishte ardhe letra këtë dera që don ishte duke u marr në pronësi nga bashkia, kupton, nga banka, ku dijon. Qi harro, domethënë ti kuj... unë se kuptoj. Po mira ato, po ti që shkove të qa hallet me rojen për shokun e rojes që nëse. Mirë gjore, po prit, i thash, po çfarë sa gjunaftë, s'e po mirë, ëh, po çfarë përfundoi në rrugë. Çfarë çfarë gjunaftë ai bëllëshir ishte, morën mund të kohë. Ai se vetë shiat rob. Kjo historia plagu ishte vetëm për treguar që ai ishte marrë tek bordës se kishte dhënë. Jo që ropshira duken kështu si në fillim, po pastaj ropshira. Është shkërdhata po. Po. Lënon me vetë. Ai që tregon këtë historinë mor lek borxhe tani më duan 100 dollar. Ke 100 dollar ko? 100 dollar. Ai dhe po çia ato rrobë apo më gjetë ti. Pa i zotën se du me shtu dhe një anek të vogël të kjo. Kjo dhomë që kam. Pa i zotën, jo. Ai të thënë kjo, ai dhomë 2x2, ai të thënë se du me ndjesh i bombën e gazit jashtë plako se kam frike, kupton? Qa frike ke? I di me dhije të në burkosi për në plasë i jashtë dhe... Jo, këtë robë do shkoni gjithës e si. E se, Edhe tha, pasaj tha del në rrugë këtë tha, e kupton? Qa rrugë? Të rrugë ka vajtë. Përfundon rrugë dhe, po smaro me kajqë. Po, të ako po kam punë dhe i qive robë të përket 2 orë. Kam punë në plakë, e i si për. E prit. Filoni pun, tha ky, e kuptoti? Filoni pun, ky edhe njifet me i gotë se plako. Njifet me i gotë plako dhe të dy bashk me këte gotën do njep shteti se pas e kalon. Oh, ishte e fort afare se i thanë që këta shok të këtit që ishte 15 vjeç, kuptoni? I thërëzin, po pse nuk ishte 15 vjeç? Ky tipi pra, ky fëmija, ishte fëmi këtë quni. A, ishte fëmi këtë? E, pra ne, jo, ishte më shumë vogër edhe. Ishte rrë dhimë shumë. Po shumë, edhe i thashon, po mima, pse nuk mori këto të shtetit, e këpëton? Po jo tha se shteti nuk jep ndihmë sociale, tha se duhet kishe më pak se 5.000 dolar në llogaria, këpëton? Duhet kishe 200 në soratë, po, si duke që të shumë të mamë si qosë. Kjerë qosë e bëzqirë, da shi leka në shtetit. E nese, si për fundin, plako, i jep shteti pasaj ndihmon shteti, se i argjoj qita lekët ky. Edhe njifet me këtë gocën, plako, dhe kjo goca e ndihmon të dy bashk. Gota ishte një aristokrate, unë e ka vajtë. Super e pasur. Me një emër Abrahamovic. Abrahamovic Washingtonic. Pa lidhe farë, nesë. Edhe të dy këta bëjnë dhe fëmita dhe martohen. Ua, dhe shumë, po kjo i hiro, dhe shumë dhe u martu, bëjnë dhe fëmita, dhe shumë. Po, dhe, pas e filloj, po, dhe kjo dhe kjo, dhe të dy, dhe morën dhe i shpita,
Dhe unë jam shumë neti, po të nësë kjo teoria kështë në hodhë para 60 vjetë. Unë jam ai çuni kot ky. Unë jam çuni aty ky. Unë kështu ti je çuni aty? Jo, unë jam ai çuni kot ky. Unë jam ai çuni. Çuni kujt? Çuni aty pra. Ai ai çuni. Ai ai çuni. Ai ai çuni në rrugë apo je çuni aty? Jam ai çuni pra. Jam çuni aty. Unë la baba në rrugë pra. La baba në rrugë. Po nona, nona mla këtu u mshef sot. Mre haroje, më gjithi dhe mpunën, më kujdes. U pritë s'ka marru. Plako, që do nga unë, plako? Që do nga unë? Që do nga unë? Që do nga unë, plako? Duj që të një gjërë dhe i fund. Një gjërë dhe i fund, ma sa një fla, fol. A i shu. Oke, fol i të shu. Po, po, vazhdo, vazhdo. Edhe ma sa një ta, sa shkoj ta kjo nga 38-ta, që i kishte gjitha gjonët në regullë, më në fund, ta e kupton? Kjo 15 vjeçare shkoj 38. Po. Shkoj 38 kjo e ishte kështu si pishtar, i rrinë të kjo, edhe... Dje të shprejnë plako i mban pishtarin? Po. Në moment që i bën të shurën e tjetër plako, dikur du t'i mban të pishtarin tje. Unë dje se ishte, unë dje se ishte për kur u shita dikur që i mban pishtarin. Po, ashtu ka qenë për të qirë, po, unë për e themë versionin shumë. Aha, versionin clean, versionin i pastër. Si mi, ne plasin pastër, së mendova ta themë. Dhe aty, u shkoj 37, nuk e të stëllit linë, 38 në po. Edhe... Unë i me i grupë të okësh, me i klubë bogë. 37 të filloj të ju dridhën duhet ta ishte një të smunje si e plakës. O gja! Qa thumë? I të ashtë në plakët për që e kanë mbletë gjithë qëtë. Me robë shpijem, tha mu, e ishte të mashme, tha. Qa thumë? I të ashtë si eshe që diqë që atë bo zoti, tha. I të ashtë më shqia ka zoti këtu, i të ashtë bëllitë, ose i ranë gjitha të qia të atit. Po i mimi i të ashtë se ka pasu genetikë, i të ashtë ka pasu varë karë. Këti gjë, $10, ha? $10 jo më shumë, i dridheshin durat të madhon. Po që kjera bëllë qirë, sa $10, ja. Po të flako ishe smure, ja rove. Po që apo i dridheshin dora për $10 të bëllë kështu si shkërdat. Okay. I gjotë mjerë kishtë aji. I gjotë mjerë kishtë aji, plako. Kur kam qenë njerë i kisha durët e zonë, mi thashtë se du më bëllë shumë, më dirë që i kajmë, dorë i kajmë, për në i dridheshin durat, që ja rove. Më prishin e 2-3 erë. Experience, kam pa këto sy, vetëm këto sy e ditë. Jo, jo. Të një që i dritë që ndurët të këti, që në odhë i përta? Dishe përse. Apo kaj, maroja për ishte, kaj? Dishe, aq ishte. Kaj që dinë të këtë plakë? Po imagino të unë që... Lëviza unë, lëviza unë që të plakë, së mora vesh më që ishte. E, mu më hongi goja mu të plakë që ta është vetëm i lafë. Pse nuk vej krevatë këtu i ta është në atit ke. Kjo i ta është që ta kërës t'i zyjë të plesh gjumë, përfundova plakë. A ti ki qik, i sekonda për majse, ku du me i thash në banjë, ti ki qik, jo, tha, mos ik, pritme të marrojnë, më tha, se marrova. Jo, mos ik, prava. E në vdisha, i tha. Po, tri e vjetorit e bonit fonda. Tri e vjetorit. Më të edhe mu. 35, kur bo 33, kur bo ishin këto pytet, pa lidhe të tipit. E, ne ishi, dhe unë ishe i vojës, e ishi moshatarta, edhe ne që e pysim. Pse ku do shkosh? A i thoshte në rrugë se nesë mërshim vesh të në ishit dhe i qjerë. A më mje dhe që më boni të më ndenë. E më punë fare më dhe për të kuptuar plako që nuk ishe pse vazhdo në më abeti më dhe biseta me njitin fjalli. Menoj e rëtë krevatin. Po, shumë po, e thash. Ne i se thash spadun, spadun, spaduna. Spaduna sprangjela slava Ukraina, nice. Po normal se një omazh Ukrainës do ja bëjmë plako. Apo jo. Nënës Ukrainë. Nënës Ukrainë. Ça thua plako? Ore lëre Ukrainën, po more vesh ç'ndodhi. Jo, ç'ndodhi. Ç'ka ndodhi? Ka plas luftë. Ku? Në Ukrainë. Ç'a thua? Prapë? Po, Igo pra jo, Igo, bëll me lajnë. Filoj herë, normal, Igo, a gjithë. Vetëm kur që përtheje gjithë e krajina, atëherë, do ketë vëmëndin tonë. Dhe njerë në këtë podcast. Mërë vesh atë, ajo, Elsa Lila ishte kapur me Gëdro. Kush me Elsa? Jo, mos ka mundësi.
Po më ishte kapë pra një ca javësh, u kapë me drogë. Tonë që nuk është se ishte kështu spaçatore, u tonë? Se loti që pika. Loti që... Nuk ishte spaçatore, Elsa? Du më thamë që ishte? Apo Elsa ishte, ishte logaritare. Ke banda. Jo, unë mendova se mos këndonte aty ku, ku bëhet transporti i drogës për shemb. Knote, knote, si thonë ata për shemb, është është drogë knume kjo. Do të ka knu. Po, hoxha, po, pra, knote kjo. Mos hani drogë knume, mos pini drogë knume. Po, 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 organizohen që ndahet ajo copa copa vende vende maca maca, ëh? Aty plako është edhe kjo Elsa që gjatë kohës që ata rrin për shkakun dhe kanë marrë kështu si e paguajn ata, e kupton? Mhm. Edhe këndon ajo plako të këngëte veta. Po, që t'japi kuraj aty ne që po presin kokainën. Po mo pikërisht e plak, po në një moment e kemi si bërë ai zhumë e si më thën, ai zhumë e punës plak, pa po pikërisht ato qese që ato qesa që mbyllën. Kërko dhe që ndi gjithë kohë të se loti, loti që pikoj. Po kujdes ata, jo lotin ke kokaina. Kujdes ku qani këtu. Kokaina, koka, po ne kështë në parashikua plak. Ne kena dhërë në hyke intro që më rëpara. Po si, si shikohet plako që këto celebrit shqiptarë përfundojnë këshu, si që ishte dhe koqët e volje, ma me në koqën që u kapa tëre? Gjithë a e ka iko, ne? Ja, po si përfundojnë kështu domethën, se marr vërtet. Pse duhet don? Sa i dëshpëruar duhet të jetë individi që të thotë do të qiro, do merr me drogë. Kupton, ndërkohë që ke edhe një reputacion për të mbajtur se je edhe kështu person publik. Domethën, sa ç'a mund të ketë ndodhur në jetën e saj? Ç'ka ndodhur? Është bërë me fëmijë apo ç'ka? Ka një problem me burrin, është ndarë me burrin. Kush problemi i Elsës ose? Dhe se... edhe rojën ta dhe vlau, se ai i di të gjithë. Ne, atë rojën e pallatit. Dhe ja plagë, jam i sigurt që ai do t'japi për gjithë mamë. Kurse un do t'ja jap kështu për citë, ëh, siç mund ta jap un. Jo, un e lexova ke gazetë italiane, kot. Si quhet gazeta italiane? Si quhet gazeta italiane, kot? La Gazzetta dello Sport, kot. Quhet gazet. Po bravo, porta ai aty që sa të lehtë kanë bota. Ç'a gazeta italiane, po di? Gazzetta dello Sport. Gazeta Sportit. Se e shkerim të vish gjatë o plak Gazeta Sportit. Po pra, Gazeta Sportit, Gazeta Lajmeve. Gazeta Lajmeve. Gazeta, Gazet mbi Gazet. Se ka dhe Gazet mbi Gazet. El Corriere de la Sera. Oh, aman. E Corriere, Corriere. Ato italian të janë kështu fashionistat në dhe. Corriere i Napës. Oh, jemi në gjumë lal, jena mjumë. Jena mjumë. Po pra, po, jena, jena. Ne se kishin thonë këto plako, kishin dalë ca, falë, kishin dalë një ca këshu përgjime që kishin bojnë, kishin thonë kjo Elsa, e, këtyna. Kishin thonë, e, si fillim, thoshte, i zemër lëndonë, i vogële a duket, i madhë një globë. E, të sa i madhë është më, e, të sa i madhë, të i globë. Të i globë, e, është vje, si për i globë. Globë, globë. Gëqa, globë, globë. Globë, e, globë, e, ja, si qiva rovi, i brava dhjo, po jo më plak jo, se loti që pikon, edhe një. Qieco Francesco, ko. Salvatore Qieco. Salvatore Ferragamo, ko, që je, ule zonin me mu, po plak me Elsën tu, edhe Elsën bën ato repet që bënde kur ishe e vogët. Step, step, step. Elsa, e që përthoshin këta? E nëjse, thoshte kjo që gjo, thoshte, që du të bëjmë, thoshte, du të kryojmë lidhje, thoshte, me shtetin, me politikanët, thotë. Si në Shqipëri a bënde kjo. Dhe duke krijuar lidhje thoshte, si që a mund Shqipërita. Unë përshemë kam pasur një job tha që ka marrë jerë në Shqipërita. Dhe nga që kisha lidhje dhe më njinin e lave dhe shë, e lave. Nuk e pagova. Tha dhe të njëtë njëtë dhëtë bim dhe ne këtu tha. Ne jemi i grupa që i madhë. Kishte thënë kjo do më të në përgjime. Që ata i duhet ta që të rindërto një burg të rita për të na futur gjithve. Shira, dhe, Elsa ishte koka. Drejtonte çdo gjë. Elsa Mase, po, ishte organizatore apo ç'a bënte? Ishte llogaritare atë. Ishte mase. Llogaritare. Llogaritë e lekëve. Me matematikë. Po si mirë me matematikën kjo. Ti e zoti, më thojza, po po matematika 10, 10 me yll. Pami. Pami. Ja thoya plaku që kjo për shkakun kishte talentin, kishte bukurinë, kishte rrethyshe pash me gjitha. Dhe s'bën lekë plaku.
këngëtarja s'bën lek para. E thot se bëj kjo. Do të thotë që gjithmonë problemi është para. Po ku pse? Për çfarë bëre? Për çfarë fut drogët? Për famë. Për famë, po ku më vlaq ajo nuk e tregonte dot apo për famë në botën e dark webit. Apo për respekt. Po mirë se sa dëgjoj. Sa para ka bërë puri dhe otë, se kupton se për çfarë po futesh, për çfarë, për sa lek po diskutojmë. Problemi është të plako që, ashtu si mendoj unë, njerëzit nuk përse futen me idejnë që unë do bëj vetëm kaqet se më duhen dhe da lë. Po futet e dikush nuk e lë dhe të më plako. Po dhe të vdes. Shumë gabim. Individi futet me idejnë që do e lë, se e di që është gabim, ka një familje. Po, por nuk e lë dhe të më. Ti mendoj e plako si... Po nuk të le ajo më dhe dush me lonë ti si e ligë e ti ku dash ke ti. Kush e ti tani, u pasurohu ke ti, do vazhdo ke jetë në tatë. Po s'te le Salvatore apo plako? Po pikërish për që të ligë e ti e qatë. Pikërish, kjo është ideja. Ideja është po, që ku, kampet... si, ku të qonë mushka që të thuash all in. Në atë moment të thuash unë do mere me drogë. E këpëton? Masë më base, nuk është se këto janë budalejnë plako. Të personat që rekrutojnë këta individ. Nuk është se janë totalisht jo të zgjuar, e kupton? Ashtu si e mendoj unë. Kjo për shkak kishte pasur një lokal vetëm duket në Itali? Jo. Po, edhe gjitha këto më duket takimet bësh në lokali kësaj. Shi. Domethënë kjo është ka qenë si mbasi ka qenë seksen, mbasi bënte lidhje, mbasi bënte deri lidhje. E këta mund të këtë bënë e gjë, po ama e gjë e jam i sigur dhe plako që aje personi që ka folir me këtëm fillim thjesht e ka joshën me diçka, e ka pëlqyrë kësaj, pasaj e gjën vetën kohë e këmë mbrenën. Jo, e kuptoj, po duhet kuptosh, shko, ajo që duhet themë është tu që për shumë në një moment jetës të ndë mund të ofrohet të shpëndash drogë. Dhe për shumë në një vënd pa grëndësi ka, për një vënd për shumë mund të ofrohet që të bërë diku ke le themi $2,000 një javë. Tashi, $2,000 një javë nuk janë pak lekë, e kupton? Por problemi është që nuk janë as lekë që ty do të rregulloj një jetën. Kupton, nuk është se po të ofrohet ku dëgjon $1,000,000 një javë dhe ti thu, "Vaj ka, do punoj 6 muaj, edhe më sa ne do vazhdoj me jetën time." Janë lekë që janë lekë të mira. Ku i dim ne shifrat? Po, tashi, e vërtet ashtu që unë nuk është se ajo u pasurua plak, nuk është se po shifshin vilat monstruoze të Elca Liles në për Itali dhe në për Shqipëri dhe qia robë sa le ka bo kjo Elca. Elca plako, sa do që të ketë bo, se fillon, të këptoj që sa më shumë lek bona, ishë më shumë lek arxonër, e këptom? Fillon lifestyle-i shtohet, ajo stili jetës, fillon, bleni makinë, hape qik bëthës, e këptom? Të shi plako, gërish, po, ne sërse do shkëm në pikën që të themi ku i ka shuar Elca Legët, në? E ku i plas i karin për fare. Por lek ka e që jemi sigur ka bërë. Ka bërë. Ato se dim, bre, se dim. Ka bërë o s'ka bërë. Të dim u. Ta që i barë se sa që pozicioni ka pas, që sa ko ka në këtë... Me sfushore. Në këtë treg, me sfushore. Me sfushore krau. Sfushore krau. Ala. Që që ti dishtë, më vërte? Ala Sinistra. Me Drangheta nishtë, apo me Koza Nostra? Nuk e di, se di. Po, jam i sigur të prako që i ka lezetuar dhe i ka shijuar. Në kuptonë, se kërdisë sa e privilegjuar ka qënë edhe në vëndin e vetë, me ndosh prako që ndërlidhet me ata i bënd. Me qa bandë e ishte lidhër, apo s'di që? Me bandën e zanë qakush. Gajaj. Po, me bandën e asaj e prako që i bjen në... Me bandën e ushtris. Për më vërte, nuk e disa, që qyteti ishte kjo? Ajo që e ka bërë gjithë për që të bëjt Google, më shumë se do Donald Veshaj në Google. Elca Lila një e bëjt Google-uar. O plak, ma më në dhjerë që i pa të shkuar ti në duke në Instagram, Elca është abdonë me kërëtës me jetën, e se lotë që i pikone, blablabla, kërëtës këmë abete zakonshme. Edhe... I them, që se ke mundësi, i them, në bëj në i share në i gjë, në i sub, kjo është faqe jo. Edhe jo plako, në bëj një premtim o plako. Edhe tha, gjithë kurbetin, tha, faktën, italin, tha, e ke nga unë. Unë se kuptova, dhe, po, ja, plako, sot e rëmburgë, dhe dhe bret. Po,
do të bënte shërë për këtë gjithë çunat, që s'kan çfarë bëjnë burgë mërziten taco, çfarë do bëjnë gjithë ditën. Tani kanë podcastin tonë. Ah, bravo. Oh, do kënaqesh ta plagë, më në shtëpi, ha? Po çfarë do plagë? Ishte të gjithën e kishe bërë Elsa vetë plagë, që meqense nuk e lënë me fut në burg, nuk e di, më shpërndak kështu si në dorë në burg podcastin edhe e tha do futen vetë qiro. Ja, do të Elsa. Edhe nuk ishte tani. Me noti që sana e ngriti atë figurën me ato italian. Pa pritur tani do vjen ato italian ja këto ja shqiptare, thashën ty? Po, edhe shqiptarja më e mirë. Po, shqiptarja më e mirë i ka ja dibrir. Ëh, e ta ato. E po, jam kurioz plako për shumë se si do pritet podcasti jon plako ke çunën në Itali apo që kanë ramë rena për X arsye, nuk ka më rëndsi. Un po pres kur të kapet Dua Lipa në Angli me shtëpi bari. E kuptoj. Po, po bravo, Dua, këto e ke vënë rënë këto në Amerikë, nuk parë bën këto gjëra plako. Jo, po është në Angli ajo. Ëh? Është në Angli. Po është në Angli. Është në Angli, është Britani. Bravo, ke vësh sigur, si më thën paguaj mirë ndë. Po, po. Është vërtet, po gjithësisht do të. Ke vënë rënë që këto ato artistat plaka as nuk ndihen më fare. I cop muti me qen, nuk ka rëndësi bëni hale me lek. Ta europiante shkëtë po diçim fare. Në shtëpi, po. E kupton, ata në Amerikë plaka edhe kur kape pse më në një drog kape me drogë që thjesht po e pin vetë, kupton që. Do të dalë kaq, vaje kaq. Isha tu pio. Po e pin vetë, po tamam. Ja, mirë që ti. E pi me kile, më kohë. E, po shu e pi unë plako, pi erë dhe shofë tani. Kota. Ime më regullë bashkë. Ikim më regullë. Ikim më të desu, pas të desu. Të do është përdej zemë. Vëtë më qohën e gjikë në spitalit, pa i zonë. Në kjo zishë, ti ishë pëtonë burgë dhe plako, po në spitalit, që ti bërë tani, së të kapi. O, qia, rrë. E, zori. Këmendoj Elsa Liren duke pre kokainë në tavolinë, aty duke thonë, qia, rrë. Po i fut me i vizë që duke thotë, ah, duke jetuar dhe jetën e gangsterit, e këmdo? Po, e, po e rëndë fare, këshu, edhe e bën shakat të tjetë, që e fshi qik lotët kër nda kohë. Pikojnë, kohë, se një zemër lëndoj. Po, se duke këshu si e vogël, për shiman se e glot, pa e viza, të me që. Regu? Tjeti? Duke këshu si copë e vogële, për si shkëm. Po, që ka pas e a ishme në këto, Valeria, skuzami, e solo në erore. O, Valeria. E, ma? Valeria, Valeria ka qenë super këngë e plak. A, oh, aty në angredin e si kom. Po, ka përsa lila ishte. Pilun të në adhon letra në Itali. Ta haqen, na keni adhon e Elsën, grazie. Këta më neve s'ka jo i dhone. Ato s'te dini që Elsa për ne ishte kalitrojës. Ne ishim fut Elsën. Ne ishim fut Elsën me muzikë gjasme, kërë si përkëthyse. Se s'kishte fare përkëthyse i Shqipëria, po të melësin. Nuk e di, kjo tendenca. Gjatë emisioneve, kur të vinë të politikanët të lartë të poshtë, ti të shkosh, ti përkëthesh edhe, si me thënë, ti shoqërosh, në? E bëndot? Po dua të di tani, sa larkë mund të shkoj Elca për para? Ha? E kupton që apo theo? Ha? Se di, larg shumë. Dhe i ndali në re. Jo, po sa larg shumë. Me me drog. Ke, po, ti me i brini vje më bez. Po. Pse me është me drog zë Allah që i kështë shpëtuta me prostitucion. Kote, si thonë. Po, bra. Edhe pyta që më t'i bën Elsa aty, ke bërë të një orgji? Shtite ka, o ka. Ju kapët me drogë tani këtu, tani ne jemi një rjetin madhë të mbrapa, që dhe ka orgjia. Jo, a u bërë pishman tani që nuk u bërë prostitut më mirë, dhe kështë shpëtuar? Po jo, po duhet di se deri ku mund të arrish ti për shumë, kotë, për të përgjirin të ndë. I këmër polici korruptuar më shkërdatë. E, po, didi që publiku shqitarë që është ndarë në këtë qështje, unë është një grupë që thotë që bravo i qoftë. Bravo. Po më bravo. Ajo ka një fëmijë dhe po mundoj për fëmijën e saj. Dhe është një grup pastaj që normalisht thotë, i thot bravo, po i thot që e nuk i ka fëmijën e saj. Ajo ka fëmijën. Është një grup që e mohon fëmijën.
Ajo e ka fëmin kukull. Nuk e ka të vërtetë. E ka kukull për zotin, nëse mbaron bateritë do ta shitin që ai s'lëviz fare. Të shlidhe e kishe muhabete. Po janë të ndarë, publiku shqiptar janë të ndarë, ja. Po, jo, po, do të thonë media për shkakun mundua plako kështu ta përkëdhelte çështjen në kuptimin që ajo nuk kishte një rol kryesor, ajo nuk merri tamam me drogën në dorën e saj, ajo thjesht ishte një llogaritare, ajo është një artiste, domund duhet ta ndajmë artistin nga arti, artin nga artisti, isti nga, futbollisti. Isin nga gomisti, gomisti nga elektricisti. Po. Alo. Kjo është një gomis desha. Edhe ti plako, kjo është gjenë bashkë me elektricisë. O, të e qipë sharo. Po duhet nda për asë gjonë. Nda. Edhe ti si e me këtë qështje, do më thënë. Je me qështjen që asaj duhet tani në më një cancel culture. O, të e që ka kukull plako. Ja me këtë grupin. Nuk e ka pinde për të. Është nga to Ciccio Bello të burë. Kje pasi shka to që rime mi biron. Ciccio Bello, staj kome. Ka 14 vjet një tali i plako. Si shrit fare fëmija, as i camtin. Ik për e mush me drogë. Edhe ka gjumë të kalu ku bir. E mush me logari. Ka të fare. E mush me logari. Me ekonomi. Se ishte ekonomiste. Edhe kalote kufinin si pat keq. Qa ke edhe? Ekonomike. Qa shej? Shmija im. Edhe ekonomija ime. Ekonomija. Ekonofmija. Po, kene i vërtetim që është ekonofmija. Po. Kam përtur. Kërën e supermarketit. Ja ku i ke. Edhe ku i ke dhe logaritë kote. Ishte 5 euro. Ka bo kjo. Ciccio Bello, ke ajo. Marketi me i modin e ti. Ime mregu, më kaloj, po po kalo. Pasa. E, po, interesant. Gose se arove se në autove farme të fmit. O shë apo vërtë. Si që ka në autove këtë pindi, që ka një zeqëm. Si buka që një tërë se bërshim se lëviz farë. Ajo i nezat e vëtë se ka bateri. Po me vërte se nuk u futa dhe online për të pak. Kjo me vërte ka fëmi një është nërë me burin. Qa ka ndodhë? Ka ndodhë një tragedi një dhe të Elsës? Kotë që gjeni justifikim që mos të shajmë. Po se ti kishe një lidhje Vlago. Një që të gjova kishte një lidhje brënda martesor. Kishe një lidhje që kishe brënda martesës. Me burin e saj. Lidhje me burin e saj. Lidhje me fëmin e saj. Që kishte të pukur. Tip lidhje, tip ekonomia. Lidhje ekonomike. Lidhje ekonomike. E kishte përdorë fëmin. Lidhje ekonomike. Lidhje ekonomike. Që të qanë të rrugë të Italis. Të ngrejt e kokën të matë gjithmonë lartë. Nje. Po. Ajo që dëgjova ishte që kishte shumë drama në jetën e saj. E ke parasysh edhe thash, ok, po çfarë drama po kishte? Po të mersh me drogë, normali do ketë drama, po. Po, gjitha filloshin me dr. Parasysh me ke dr. Drama e parë ishte divorci. E thash, çka ka drama këtu në pesë plak? Ah, pas ka bu divorc, bra. Ah, e pa, ke ka zgjidhje. Po çfarë ka kjo drama kjo? Drama e divorcit. Sa vetëm ndaj mirë. Pra drama është divorci, plako, ja paska dhe qunë, se sa puta në Google, dhe një paska i qunë me sy bluar, e qia, rrët. Po, pra, se dhamë, Ciccio Bello, plak. Staj ko me, Ciccio Bello, plak. Po, që i kështë ndodhë, plak, dy të gjova që i kështë vdekur dhe nëna. A, e po mirë, a shule jodhë. Mase e ka vra vete, për ka qia, rrët. E ka vra... Se kjo do ishte dram familjare, plako, bravo nënë. E u tonë, oke. Nuk e di, po, do më thënë, nuk i ka pas punë të njërë, do më thënë. Nëna më duke se kështë e vratë vetën, oke. Nëna, kështë e vratë vetën nga droga. Duke pi kokain. Kështë e vratë vetën se... Duke putë fëmijën. Ishte po dru. Po putë fëmijën aty, se e tha kjo, putën në bëthë, se të sa të kalërë shkufinit.
Edhe shpërtheu plaka, edhe sa kaloi kufirin, ishte në aeroport. I shpërtheu nëna. Jo, nëna plaka ka përdorur atë teknikën, e ke pasur teknikën që merret kokaina, bëhet shumë në top, edhe ka përcehet, do bëhet top shumë me plastik, me qese, edhe i ka përcehet ato. Po. I ka përcehet dhe pastaj duhet i dhia së shkurt dalësh, po problemi është që kur plasën një nga ato qese të bëna në bark, i ke blesh karit sepse është super overdose. Edhe ngjaje e brendshme, iko marrë mua bete. Po bravo, sa nuk është sikse plas qese plako. Ishte zgjuar fëmia. Ishte zgjuar fëmia plako se kujtuan se ja kishin heqë baterit momentin që e hëngri kjo, e lënë nga sipër. Pas ka qenë fëmi zgjuar. Po, janë kështu ato. Shumë për inteligencë. Shumë i zgjuar këtë fëmijë. Shumë i zgjuar. Tani që është zgjuar, i zgjuar i... Zgjuar fëmija, po shumë i zgjuar. Jo, të është zgjuar. Po pra, është gogja i zgjuar. është shumë i zgjuar. Po nuk është i zgjuar kjo. Elsa, kjo është drama familje. Elsa Plako, në momenti që ja kështë e futur, ja kështë e futur. Ja kështë e bërë gati fëmijë në nënës që ta hante, ta kalon të me vëtë nga sipër, kishte harruar të ishte baterit. Se këto fëmijët janë kështu si gom, plakur, ke prasysh që do vëtë e bëndë të si tube dhe ja futa sa kështu, avash. Edhe kështë harru dhe, kodë, kështë harru dhe ato plakur, qesën plastike. Këta e dhe gjona kështë me futë, me ishte baterit me futë në qesën, që ka karë në tonë. E pa nëna, gjatë fjallë, këtë ishtë fjallë dhe fundit nënës, dhe pra në ishtë i dramë. Që ta? Para se të bëtë e bamë. Pas të shpërdojnë? Që pëndohë dhe t'i e fjallë? Vajzdojnë prapë, zhurma, për jashtë. Nejse, kjo ishte historia Elta Lires që të mërësisht të do meret vesh se qa ka ndodhë me të. Unë shpresoj që ajo t'jetë njërë, dhe ti ketë sidur probleme tashmë me lekët që ka bërë. Nuk e di pse shqiptarët kanë gjithmonë tendencën që të thonë, kush e di sa lekë ka bë ajo plavë, do të thonë, ai ka. Mase s'ka bë lekë fare shkëta. Po këtë plas bëza për lekë të plavë. Lego. Ja, na çaf bëza nuk. Po duat të di plak vetëm atë edhe korridorin kur kjo për shembull është duke, si më thënë, ka ardhur një nxënës i ri aty në shkollë. Edhe e pres një aty në burg plako dhe kjo është aty duke kaluar. Edhe gjithë marrin vesh se çfarë është. Tipit, i kam marrë ca informacione se i kam bërë shokët të rohet e varit lesht. Edhe din që është ekonomistë e mirë. Edhe... Po sikur ti thonë aty në burg plako, si ato filmat, e përse që kjo do filloj aty të gjej një piano në burg e do fillet i bjerë pianos, dhe thonë, oh, që i ka artiste. Pase do fillet do këndoj kjo, dhe thonë, wow! Qa zëri paska, këpëton dhe kjo do të kaloj, do të kaloj kësë sektori i bibliotekës, gjitha të dënime e saj. Jo, unë pëtëve plako një moment për shumë që këta e kanë marrë veshë, janë një qelia të gratë, që janë shuzi burra, që janë të forta gjitha plako me muskuj, se bëjnë palesër, edhe din që kjo është ekonomiste edhe sa kalenë të 66, 36, kjo të gjithë. 77, 22, si puna ti. Si fë kjo, kote, a, që që më dhe... Si puna bashës. 77, 77. 77, po më thënë 77, 14, po 77, 29, 52, 10, 68, e o kështë nësë. Kjo është Elsa Lira, prallë, ekonomistja. Ajo është. Në kohë të lirë dhe artiste. O mund vjen keqë e plako se gjithë të artistet me thënë drejtëm. Si paguen fare, po në gjuna. Po pra, po sepse nuk kemi dhe kulturën plako, sepse po të bësh rap për shumë dhe shumë artista në përëndim. Kultura që pikon. Droga. Problemi është plako që po të bësh rap të gjitho artistët në bot plako kanë filluar tani e kanë vërre që na njëherë plako këshu është bota. Bën një këngë, është super hit. Me rota. Ba tjetër me rota. Po është i super hit plako dhe mund tjetë i vetë mi hit që ti ke bërë gjithë tjetër. Në mbamën me atë Kylie Minogue plako, bërë një këngë atër ose ai tipi që bërë atë këngën. Somebody I used to know, edhe u zhduk ai plako. Ai që ishte suksesi aty. Tani ai suksesi që pa aty. Po pasi u kap me droga ai plako. Ko. Somebody that I used to know, pra dikush që njihsha në burg. Ko. Po pra, po, pikërisht, po u kap me droga i çuni. Në vërtetë më si ishte emri ai? Elsian. Ko. Elsian Liloshi. Lilo. Elsian Lilo, së moment. Po këngëtar suedez. Po, nuk e di ku o ka, po o ka, pra ndaj plakës nuk e di gjuar më për ata.
Po s'ka shanse, ai vetëm ai më e mend një intervista unë drogën si më do të. Po pse? Ma vjen kështu të vizna dhe më thonë marrë jeron si maj do të tërë. Si maj do të tërë plakët, se unë drejt si ventus. Kjo s'y direte. Nuk e dita më thonë, po do më thonë njeri ju duhet i reinvestoj legët plakët, duhet ketë një biznes, një të ardhur tjetër. Nuk mund të shumë tjeshti, do mos në rastin e artistve, sportistve që e nesërëm ja mund tjetë shumë e sukseshme, po mund tjetë dhe e komplet misterioze. Domnule, një futbollist plaho nëse vritet, iku gjithë karriera varë karin. Ne kemi ato futbollista sa kemi gjuhë historiku, futbollistat sa fillojnë marrin një kontratë plako 18 vjeç me një klub mirë, bëjnë ato, marrin fillojnë marrin nga 2 milion euro në vit për 3 vjet, pastaj hop një turraj, iku blesh kari, e kupton? Edhe pa pritur tani pa. Ku çe të borxhi tjetër, pastaj se s'ka asnjë zanati, asnjë gjë kot, kamariere, domnule, fillojnë këto punë rëndomta. Kuptoj. Kuptoj. Domethënë që fati ka një pjesë shumë të rëndësishme në plan, çfarë do gjë që të bësh, apo? Një kjo dhe fakti që duhet të reinvest, sidomos në këto lloj domën biznesi, siç është artisti, këngëtari këto, droga. Duhet të reinvestosh plan ose të merresh me drogë, dy gjëra janë. Po, e vërtet plan, e vërtet. Është duhet të investosh plan, duhet të investosh sepse ideja është që kjo po të kishte investuar tamam, pse duhet vuante Elsa Lila për lek sot. A e kupton? Plasim vërtetën. Duhet të vuante. Ma se ke qenë dhe pangopër o plako, kërë që po të sigur të titë për shumull t'i është një pasuri për them 1 milion dolarë dhe kërkom më shumë nga vetja. Edhe thua plako, nuk më pëlqen fare kjo që bëj, nuk është kjo jeta ime, nuk do të bëj diçka më shumë. Nuk mund duke Elsa në herë tipi që si ishte e pangopur, qofsha gabim, po në qofsë dhe ishte në vërte ka që e pangopur për para. Po e njofim ne a plako, se kjo është aftësia e të. Ajo në qofsë dhe ishte ka që e pangopur, plako, nuk do pushote se bërë koncerte në gjithë botën vetëm për të bërë lek. Nuk do rrinte 20 sekond se jam i bindur të garantoj që po të vinte në Amerikë në 5 qytete. Por. Të bënda ajo 5 qytete. Ë? I dy këngë ka shkret album. Po çfarë rëndësie ka se ajo mund të këndojë edhe këngë kështu popullore, ajo mund të opla vetëm ideja që më vjen Elsa Lila, të garantoj, sepse kam pa këngëtarë të më varikari në perëndim që kanë shku dhe mblidhen shqiptarët, se s'kan çfarë bojnë dhe atë do mblidhen, 50 pound aty ke dera, 50 euro atje, 30 euro aty, 40 dollar atje. Edhe vetë ajo plako po të donte ajo vërtet bënte lek plako dhe të vazhdonte të ishte korrente dhe më besoj që sa më shumë para bën aq më shumë do investonte edhe për këngë, se këngët nuk bëhen nga hiçi, e kupton? Po problemi është që Elsa nuk është se ishte më po flas për Elsa, po flas për moshën e Elsës. Tash 40 vjeç nuket, ha? Po 40 vjeç tani ajo plako, para 10 vjetësh ishte 40, mund t'i bote para 10 vjetësh to. Do të më bëj lek. Bëj më kur ishte e re. Para 10 vjetës plako ka gjithë rrugën tjetër plako. Më thënë Gëdro. Kam përshtymi që do këtë kohë që ka gjithë rrugën të rrugë. Edhe kam përshtymi që slëvisi do të më. Edhe pjesa mund të këndimuar dhe kjo pjesa që ka qenë person publik edhe hynë të dilë të këshu me si celebrity. Se nuk e di, po nuk e di, po njeriu plako duhet ta shfrytëzoj rastin kur ka një çik fam, kur ka një çik vëmendje. Do të thotë ti shfrytëzosh rastin nëse më vërtet paraja, do të thonë ose të bësh para është më vërtet qëllimi jot. E kupton? Sepse nuk ka kuptim. Po shfrytëzoj pra, e shfrytëzoj plak. Pse s'më erdhën neve, na than, hajde do merresh me drogë. Unë di shumë mirë më kanë thënë. Kot. S'na jep njëri pra, kur atë sa e pan tha, Elsa. Elsa. Ajo njifet si Elsa plaga po mbaron aty. Po nëse do ishte Elsa, nëse do kishte bërë paratë, do ishte e kënaqur me veten e saj, nuk do përfundonte të pranonte atë lloj oferte. Do thoshte po ikë plaga nip si ti hapun vetes, un jam rregull. E kupton? Kam vështirë që ashtu si mendoj un plaga, faktën themi që më vërtet këta njerëz joshin. Për shembull, nëse ti ke një ambient, një lokal tëndin edhe shikon që aty po bëhen disa gjëra që janë pahishme. Nuk po them që ti je pjesë. Po bëhen. Po ty ama të lëvërdis plako që këto njerëz po të mbajnë biznesin fund fare, apo jo? Ç'a do bësh ti? Do reagosh? Jo, edhe më mos reagosh, po ti s'ke nevojë të përfshihesh. Po pra, po ç'to na fat gjatë plako. Çando? Na fat gjatë kjo pjesa e me kalimin e kohës kanë përshtyven që o do reagosh, ti largosh ose ti nuk bën të zë dhe je pjesë xhapa e ditur që je. Nuk po them se kjo është rast tjetër, ëh. Po them që kur shive, plako, po të duash të qëndrosh larg, mund të qëndrosh larg. Ka mënyra e mëyra. Ajo edhe i ka lezetu, se nuk të merr njëri me zor. E kuptoj që ata kanë bënë një ofertë pa. Nuk po them gjë, unë prandaj po them që
ashtu si që shpigoni këta, që kjo kishte lokale vete, kupton? Edhe aty bëheshin të tratativat me u njofta, me rekrutu dikë tjetër, apo takime me klientët, e kupton? Bëhesh çdo gjë aty. Ti merë vetëm këshu, për shumë, ishtë lokale ima tje, dhe aty kalojnë lek, prave. Dhe çdo lek që kalon, kjo çdo gjë që një klient i ri, un kam pjesën time, dhe më thënë aji ka lotë ty pjesën e vetë. Qa po bënd ti tani? Je pjesë ti e kësaj, po jo? Po t'jesh... Po plako, ajo ishte një nën me fmi, duhet ti mendon dhe qik gjera dhe buda shite ti, se po flitet shu si kur nuk tu do t'jo. Jo, me jo, nuk po them për Elcën, nuk po them për ty dhe për mua, zërë se kam unë me plakë në dorë, dhe kupton, nuk po them për Elcën më. Zërë se ti e një, ke një biznes të në plako, një, si që kishte kjo, një lokal me 10 tavolina. Me kupton, e ke hapur në majtë e Evropës plako, ja, po zgjedhin qytet, Amsterdam. Unë di të temi gjë, unë di një person për shumë që ka një biznes të tjelë, një lokal, dhe di shumë mirë se qarë bëhet në atë lokal, flasim që ke illegal gambling, që lozin njerëzit braba për shumë bëgjës, se shtili lokalit të tjelë, që nuk lejohet, që ke fakti që në përmbanjo bëhen vedhëm drogë gjatë gjithë kohës, që ke fakti që ata që shesin drogë janë gjatë gjithë kohës aty, dhe ai vetë nuk bën asnjë, dhe këtë e di me të faktuar vetë, sepse kam qenë duke bërë kodën e të. Isha i kamufluar vet drog, por është ideja donë që ai asnjëherë nuk bënte plako dhe përsa kohë që ai nuk përfshihej në këtë lloj donë ai vazhdonte të thoshte nëse mund të vi policia, po erdhi, le të vi. Se unë se kontrolloj do çka ka këtu në xhep. Unë s'kontrolloj njerëj çka kanë në xhep, çka bëjnë, çka mohabetesh bëjnë, mund bëjnë çka të duan. Ty nuk ti implikojnë dot domosdoshmërisht. Ë. Ky plako kishte ato që ky merrte lekët, bojë lekë aty sa aty normalisht, hidhej lekë. Ti fuse lekët në xhep, s'di gjoms, kam pa gjoms, s'kam gjujë. Duhet të them vetëm për këtë plako, se unë atë thash. Ky nuk merr pjesë për asnjë gjë. Unë nuk them për që merr pjesë. Ama në fund të ditës që pëlluesh te komar aty, dikush kishte fituar 1 milion euro dhe këti i lente 100 mijë, është okay, se pëlluesh komar. Nëse po bësh drog plako dhe ky po bënte 10 milion euro dhe i lente këti 10 mijë brenda ditës apo 100 mijë, nuk ka rëndësi, apo varet trapin. Ti po pyes, a je më pjesë e kësaj apo jo? O, si mi le, moj, mi le duke ble alkohol, apo mi le thjesht në majtë? Nuk kërën si, a i plako aty ka pati një dilë të mirë, me dikë, bërë i x lek, edhe nga qefi plako, t'i lënë ty, t'i e dilë se me qa merë në po. E tonë, po t'i së... Qopë sa i mi le mua, qopë sa i mi le mua me në proces blerje... Peki nga unë, Jo, qopë sa i thjesht me jep lek, që e, nasë, kam bëjë mardënit mi në majtë o lek të kesh, pa tjetër që unë jam implikuar një farë mënyrë për një tjetër, pse i mora këto lek, do më do pyten, do detyron të mbroj pozicionin tim, kurse në momentin që aji thjesht blen, al përshemë, unë kam i bar, ma jep këto lek, po më jep në formën e transakcionit, jemi regu fare dhe nuk dje asin lojt bërshli, nuk dje fare që bërshli. Falem deja që bërë e biznes, fund ditës mund zhide kë lokal doj, por në fund ditës jeshtë do lokal do të lejon dhe të bëjë këto që po bënë. Unë po bëjë një vesh, do një syqore një veshur. Po pra, e kam fjallin ti duhet në djesh implikuar në një farë mënyrë plako që po bënë edhe ti një loj. Frik do kërë sepse dhe mund të ti implikojnë, nësë diskutohet. Po pra, po, unë për shumëll shikoj, për shumëll, jo më shikoj, po maj më një rast në Tiran. Edhe, po këtë po të them këshu si faktike plako se ishin të njohurit e të njohurit dhe kodë bare kamon. Dhe, këj lokali që dhe kështu si lokal lavatrice që ishë përdorë vedem për të lartë të lek që ishin bërë, nuk ka rëndësi. Se si, ishin bërë. Edhe këj kështu investuar diku ke 400.000 euro që përbohet fjallë para para 20 vjetësh. Ska rëndësi se dhe sot shumë lekin. Shumë lek, po kanë qenë akoma më shumë. E kupton, do me thëmë para 20 vjetësh, sa kemi qenë të vegjit. Edhe mbaj mend të plako që te ky lokal ishte ky individi që normalisht njihesh nga të gjithë se kush ishte. Dinin gjithë plako se çfarë bëhesh aty, po me të njohurit e vet normalisht nuk shkelte njerëj plako. Nuk shkelte njerëj te ky lokal. Do të thënë aty bëheshin vetëm kështu dillësh. Si më thon mes Tiranës ndodhte kjo gjë. Okej. Okay. Okej, okay. Ajo që dhe thua ishte plak. Në një moment, ky u... mua betit e qunave që kapën e bëhe me njëri tjetrin,
si me thënë, kishte njëri borxh këti. Jo këti, një shoku, si me thënë, profetit. Më si dhe më mirë shu. Profetit i kishte dikush borxh edhe vjen, unë jam ky tipi dhe unë jam Luciferi. E marrë ke lokali i në plako. Edhe i them që në qofse nuk më si dikush lek borxh që i keti profetit, se profetit unë e kam bla. Unë do të prez gishtet. Edhe këj filloj i preu gishtet e dorës akti i plako një nga një. Okej. Qa film një shkët? Po, vrat a mam, plako, film. Edhe këj personi që e një fshon në kët, e ka pas shumë fare shok. Në më thënë nga këj që e një fshon. Këj që tagon të historin ty pa gishtet, në ko. Po, po. E nejse, e prena ti qunit. Qunit mirë, e nejse, e prena. Edhe këj, e prena ti qunit dhe e qin, jo, në bjus nuk e qin. Jo, i kishte mbron pozicionin e vet, i thot nuk e qin mbyll, po bilja se di çfarë bën, i pren gishtat dhe i hëngrën karin, fillon duke ia thit gjithë karin ato këngëterrat. Po ja pren gishtat, e kupton? Po pse po ka pse ia thit? Po ia thit se i tha ai, më harroj se po thitet karin, më amen se do ju boj. Edhe këto patën frikë. Po ta bë. Po gishtat ia pren. Po e gishtat si ka më tani. E kupton? Ikën. Ja pren një sa të filloi. Ta lidha me historinë tjetër më para. Dhe të e plako që një nga të qunat, mas erdi policia këta dhe kapën e putë në burg. E këto nuk ka rëndësi dhe kaloi shumë vite në burg. Dhe një nga të qunat që ishte banakjer, atë që ishte që rinë të 24 orë aty, apë këtë gjithë të që apunonte, iku për lërshë edhe kjo dhe plako se ishte edhe kjo implikuar në një situatë saktuar që nuk ishtë ndodhë gjyra tjera. Dhe kjo shkoj e ngrë dhe kjo i burë të lezeshëm. E, pa, i mund të këtë ngrën për shumë arsye, mund të këtë ngrën për fakti që mund të këtë qenë prezent aty dhe ka parë që po ndodhë, mund të këtë, a i vërtet së shfutu, po nuk ka denoncuar, mund të ka parë çdo gjë që ndodhë aty, dhe ka pranuar të punoj duke marë bakshishet apo whatever. Kështu që atë e implikon më kollaj se sa mënyrën tjetër, e kupton? Domthon në momentin që ai pranon që ishte kamarieri aty dhe ti thua po isha dhe un aty, po un s'kam pi gjë, un s'di gjë. Po ti e pe transakcionin, e kupton? Po. Është tjetër gjë, sepse kupton diçka te ky lokal që po thosha un transakcionet që bëheshin jo në sy të askujt, sepse po të bëheshin, ta nuk donte njëri se ideja ishte mos më impliko. Po më implikove, un do denoncoj, këtu është ideja, e kupton? Kështu që mendoj mirë ti tani, është përgjegjësia jote. Tashi po e peti me sytë tu, është tjetër mohabet, pastaj e pjesë e krimit sepse ti e ke pa. Është ti më pa ti në rrugë dikë që vret dikë dhe ti ikën në shtëpi sikur s'ka ndodhur gjë. Më kalu policia aty thotë po ti e pe atë që vra, po ç'u bën? E pa se vra. Po ku e di me se vrave ti thotë ai? Fillojnë edhe hajde merrem me këto. Ja, ku e di? Seriozisht edhe ti. E di njerëz tu ti. Vazhdon. Mazë kam vra. Po. Po sigurt ta kem vrarë. A i që do t'i e se ke vrati... Ske që vënë në flakë, gjithë ditën e dhe dhe... Hajde mërni më qonin polici, hajde... Edhe në pjusë një atje më riftin gjithë natën... Ti që bëjtë që pazar t'ja pra... Nisa, e që do t'a thua e flakë që shive... Realisht ti mund të gjëndësh në një situatë pak këndshme... Edhe ne po flasim kur jem moshere... Moshere flakë që rritet me filma me... që gjëmojnë legët edhe du t'ken një jetë sa më të pasur, që t'ken sa më cool... ke makina sa më të shtrenjta që binë në sy të femrave perfekte të Instagramit. E kupton, çdo gjë bën sens plakot se ai 20 vjeçari thotë punë fare është 20 vjeç plaka, ai mund të gaboj, e kupton? Edhe mase po gabon në plakot që po merr sa lekë ekstra atje, sa tipsa që më t'japin ta. Po mua më vjen keq plakot që ca që gjenden, jo për ata që e bëjnë me vullnetin e plotën. Po, e vërtet është plako, po e di se shpa beti në këtë bot mund të implikosh padrejtësisht në shumë situata dhe ka shumë robë që bëjnë burë kote, këpëton? Elca është nga ato, se Elca kote për e bënd të garantoj. Po që... E, ma që është burë kote për e cilë, si gjë. Kena pas pa një dokumentar dikur për shumë një tip që të ta kështë dalë në orën 2 natës, kështë dalë në autobuzi plako dhe ndërkohë që pun 5 minutash kështë ndodhë një vrasje. Në një mua aty këtë autobuzi. Ky as nuk e dinte që kishte ndodhur vrasje, kupton? Thjesht policia kalon aty plako, shef kët, e merr e fut mrena dhe reprezalje dhe e forta ishte. Po, e forta ishte pikërisht, e forta ishte që këto që investigojnë tu i thon, ne e dim që e ke bërë ti ky. Si më po plak nuk e kanë bën se unë isha në autobuz. O plako, liju e majtë mrenja 2 javë o plak. Ky tha të shpejt, o plak, o ti zjo apo je në autobuz? Plako, isha në autobus shpare dhe kjo, të betohen. Në shpije. Di fara si gjë. Po talë karin me ne, di, o bitë shirë, o. Po, mas talë, e isho abone.
Po ikot daku mos merr fare me të. Ku e ke abonuar? Edhe do thua që e hëngri kot. Ky e hëngri 2 javë kot dhe pastaj u pan, domethënë u gjend, po imagjino ç'a punë kolosale kur ti je në burg ndërkohë dhe duhet merret dikush jashtë, të gjej tani shoferin që ishte atë mbrëmje, për të gjetur kamerën që ishte në autobus, po imagjino jo gjithë autobusët kanë kamerë. Mos ishte ai kamera autobus, do perëndi asnjë lloj biznesi, nuk e kishte kapur dot kët plagu asnjë kamerë, nuk e kishte kap dot kët që ta shfaqësonte totalisht. Dhe qëllon pra ai momenti fatkeqësisht që ti gjendesh në momentin e gabuar në vendin e gabuar, po. Po je dakord për shkak se një kamera më shumë bën keq apo mirë? Në këtë rast bën shumë mirë, po në rastin tjetër pastaj s'bën dash mirë. Cili është rasti që bën keq? Në rastin tjetër për shembull, kalem në një temë tjetër, po që në rastin tjetër për shembull është kur dikush për shembull do të survejoj ty dhe ty të kontrollon ti, ai është në zyrë dhe kontrollon ku po shkon Lucifer gjithë qytetin. Oh, çike këtu ti, kupton? Po don un tani punoj për shkak private investigator, hap një kështu firmë jashtë dhe ku dëgjon, më pagun gruaja jote dhe un të ndiej këtu. Kupton, ta bën një individ. Po ta bën një individ, ta bën një individ që do me të vrata, bën një individ që të ka bërë target sepse mendojnë që ti ke lek, ka një individ shumë që të ndiej këtu rastësisht, ka parë për shkak rastësisht në kamerë ai punon në një zyrë, ka parë në kamerat e kësaj zyre të survejimit për shkak që ti ke tërhequr 100.000 euro dhe thotë ky ka 100.000 euro dhe të bën presion, vjen nga mbrapa, të merr, të bën shantazh, ndodhi do mund ta përdori çdo individ, mund ta përdori si të doj teknologjinë, këtë lloj teknologjie. Po mirë, po ti do thuash që është një faktor ekstra për absolutisht, prandaj do të thonë, kupton? Po. Ai individi thjesht e ka marrë vesh plagën që nuk e ka parë asnjë kamera, po thjesht e ka marrë vesh që ti ke 100.000 euro dhe vjen prapë ta vë pistoletën tek kokën. Po, problemi është që ka mënyrë, domethënë është një, nuk të garanton dot njerëj që kjo teknologji do përdoret vetëm për mirë, sepse çka bëhet në Rusi plago tani. Në Rusi për shembull ai ka mbyllë gjitha mediat, imagjino tani nëse Putini që i ka ikë minja kokës tani, sepse s'po e përkrah dot asnjë, ti qita e motën të kishte atë lloj sistemi kamerash në gjithë vendin e tij që do kontrollonte çdo individ se ç'a bën, se ç'a flet. Imagjino të kishte edhe një mikrofon, do të na veten ai mikrofon këtu tani, atë ngjënde ç'a themi. Ne kemi një mikrofon apo jo? Dakti. Ja, kena këtu para, po është ideja që imagjino tani një mikrofon, se GPS-in e ke këtu ajo. Atë mikrofoni, futi te kamerat. Që ja motë pastaj zbot do ti port. Po ti pse porta të ditë atje? Në këtë rast. Po. Jo, unë kisha për këto plagë, paktën në gjithmonë e mendoj që një qytetar që është qytetar i mirë, në mes qytetit, se ka një kamerë që e kap apo ka 10 që e kapin, nuk bën diferencë. E kupton? Se kushdo që do të bëj atë keqen do ta gjej mënyrë me ta bë edhe pa pas fare asnjë informacioni. Kamerat në thelb janë më shumë të frikshme në momentin plagë që fillojnë përdoren nga kushdo. Po, pikërisht dhe kjo është një frikë për shkakun sepse ai është një rrjet plagu që nesër një hacker futet brenda dhe është dikush që mund që ka qef, dëgjoj, se çfarë mund të bëj ti nga mbrapa. Don nuk i di don tani se po ti futesh nga mrapa, e ke fjalën nga mrapa, po për kulem unë. Po që ti nuk e di domethënë se don absolutisht ka mënyra të ndryshme, po deshën ne mund të flasim gjëra gjatë për këtë se sa mënyra të ndryshme për të lënduar dikë mund të ketë me anë të teknologjisë. Po vetëm fakti i privatësisë është një faktor shumë i keq. Edhe ideja është që nuk të garanton dot njerin që kjo teknologji do përdoret vetëm për mirë, se nëse do ndodhte kjo, okay, jemi në rregull, 100% vetë 5 milion kamera po deshën. Po vrapo, asi gjë, çdo anë do ketë, çdo pjesë të teknologjisë si me thënë, e sofistikimit në të ardhme do ketë anën e mirë dhe keqë. Po normale, ti shef një video porno dhe anë e mirë është që ti po shef një video porno me një super pilë, nga anë e keqë është që super pilë nuk e prek do të nuk është aty. Po, është që është një video porno. Po, jo është që është një video porno, po ti ke kukë dhe në Elsa Lirë, se gare, po, që mund të prekësh. Fëmijën, djalin e saj. E ju. Plaçkën. Nëse, u zjatëm që shumë për Elsa Lilën. Jo, nuk kemi zjatë e shumë, po u zjatëm për Elsa Lilën. Mendova që kjo do ishte një episod për Elsa Lilën. Megjithatë, është ideja që dëshpërimi të çon të bësh gjëra të tmerrshme, kur mund të shesësh dhe trupin për para. Paraja nuk është gjithçka, por është një gjë shumë e rëndësishme. Madje unë për shembull kam një nga shprehjet më të bukura që kam dëgjuar një herë një kohë që as nuk e kam gjetur dot se kush e ka thënë, por shpreha shkon kështu. Thonë që paraja është nëna e gjitha të këqijave, por vetëm kur kam qenë i varfër më shkonte mendja për të bërë keq. Ha? Aha, shumë e bukur.
Më falë, se... Po? Po. Ishte shumë e bukur plagë, edhe vatë në dhërë gjithë. Më falë se ishte sonida, se isha... Ishte sonida. Ishte me këto. Po flisim për luftën. Ka marrë të keshpia plagë. Po nuk plagë më fut pa marrë një atësak shumë bidona uj, bosh. Që ti majme aty, ti rishtoj. Nuk e di pse. Qaj ke ka që petë si gjëra kështu sili këtu këna. E shumë e vërtet e shpreha dhe gjithë dëgjuesve të ja. Vatë në vesh në gjitha këto, perla. Nejse, ju pull fort, kalofshi mi, ju pull fort, ja. Ju pull fort. Sa i mirë bërë, sa bërë. E modë dhe parë, shpia. Nejse. Nejse. Duam shumë, falemderit që në mbështesni, falemderit për mesajet dhe ngrota në DM. Faleminderit për sugjerimet që na jepni gjithkohon dhe nëse sugjerimet që na keni dhënë si keni dëgjuar akoma nuk tregon që nuk dëgjoni më herë, thjesht do vinë më vonë. Edhe vazhdoni ta mbështesni, ju lutem shpërndajeni podcastin ton dhe do shihemi në episodin e radhës. Excelente. Hajde pra. Mirupafshim. Tung. Ciao.